I penduari drejtësisë për bandën e Tiritolit, Ndriçim Gjokona i vuri flakën krevatit në qelinë e tij në burgun 313 në Tiranë. Gjokona akuzohet si bashkëpunëtor i vrasësit me pagesë Julian Sinanaj. Sipas drejtorisë së përgjithshme të burgjeve, Gjokona nuk ka pësuar në një dëmtim nga flakët në qeli, ndërkohë që ende nuk dihen shkaqet e vënjes së zjarrit nga ana e tij. Gjokona ka fituar statusin e të penduar të drejtësisë, pasi bashkëpunoi me prokurorinë në zbulimin e krimeve të Sinanajt.